Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Studimi i fundit, si të mos gjoheni gjatë natës për të urinuar. Jo mund të jeni të njohur me këtë skenar, zgjoheni në mes të natës me një nevojë urgjente për të vizituar tualetin. Pasi të keni plotësuar dëshirën, nuk mund të ktheheni sërish në gjumë. Duke pasur nevojë për të shkuar në banjo disa orë përpara alarmit, sesa të zgjoheni nga gjumi, mund të jetë vërtet e bezdisshme, sidomos nëse ndodh disa herë gjatë natës. Dhe kushdo që e përjeton këtë, e di se sa e lodhur mund të jetë dita në vejim. Ky problem prek shumë njerëz dhe mund të jetë për shkak të arsyeve të ndryshme, por një arsye është duke për në llogaritur atë se një nga problemet që mund të shkaktojë edhe pirja e tepërt e lëngjeve gjatë ditës. Problemi i të pasurit nevojë disa herë gjatë natës urinimit mund të jetë për shkak të çështeve mjekësore. Siç e dim, shumica e njerëzve është një problem që shpesh bëhet më keq me moshën, pikërisht për shkak se kur rritemi, nivelet e hormoneve antidiuretike zvogëlohen, gjë që e zvogëlojnë elastinën e fshikë dhësor. Por ka edhe arsye të tjera që mund të përkeqësojnë ose mund të shkaktojnë çuarjen tuaj në tualet gjatë natës. Diabeti, fshikza e tepërt, disa barna ose zgjerimi i prostatës tek meshkujt janë disa prej faktorëve, siç edhe mund të jetë thjesht pirja e tepërt e ujit përpara se të shkoni për të fjetur. Por ulëntuesit japonez nga Universiteti Nagasaki zbuluan se një arsye mund të lidhet edhe me dietën tuaj, më saktësisht me marrjen e kriprave. Në një studim për më shumë se 300 vullnetar, ulëntuesit zbuluan se një konsum i reduktuar i kripës i nxit njerëzit të urinonin më pak. Ajo që ulëntuesit japonez kanë gjetur do të thotë vetëm një ndryshim i lehtë në dietat tona mund të ndihmojë në zvogëlimin, madje edhe ndalimin e kësaj çështje. Andaj është e rëndësishme të mos konsumoni ushqime shumë të kripura përpara gjumit dhe të evitoni pirjen e tepërt të lëngjeve të paktën 2 orë përpara se të shkoni për të fjetur. Në rastin kur nevoja për të urinuar ju nxirr nga gjumi, duhet trajtuar, pasi nuk është një shenjë që duhet të ignorohet. Madje edhe ngjyra e urinës suaj do të thotë diçka për shëndetin tuaj. Rreth 1/3 e të rriturve mbi moshën 30 vjeçare thonë se duhet të ngrihen në mes të natës për të urinuar dhe kjo rritet në 2/3 e të rriturve mbi moshën 65 vjeçare. Gjendja quhet nokturia dhe për ata që huajnë nga kjo, shpesh do të duhet të përdorin tualetin më shumë se një herë në natë. Nuk është vetëm shqetësimi se duhet të çlodheni nga shtrati. Gjumi i ndërprerë është i lidhur me një rrezik në rritje të diabetit, simptomave të dobësuara të imunitetit, sëmundjeve të zemrës dhe madje disa tumore. Kjo gjithashtu mund të shkaktojë probleme me shëndetin mendor të tilla si ankthi, depresioni dhe psikoza. Njerëzit mendojnë se ngritja gjatë natës për të shkuar në tualet është vetëm pjesë e rritjes, por nuk duhet të jetë. Gjumi i dobët mund të dëmtojë seriozisht shëndetin tuaj, kështu që njerëzit që po ngrihen disa herë gjatë natës mund të shkojnë në tualetin e tyre, mund të ndodhë edhe probleme me shëndetin e tyre. Lajmi mirë se nokturia mund të trajtohet, kështu që ju nuk keni nevojë të vuani në heshtje. Një gjumë natës i ndërprerë mund të kenë ndikim në gjërat e shëndetit fizik dhe atij mendor. Produktiviteti, marrëdhëniet edhe suksesi i karrierës mund të ndikohen nga cilësia jo e mirë e gjumi. Ai është e rëndësishme që gjithmonë t'i tregoni kujdesin e duhur shëndetit tuaj, pasi vetëm në këtë mënyrë do ta mbroni atë nga faktorët të tjerë, siç mund të jetë urinimi i tepërt gjatë natës, i cili mund të ndikojë në cilësinë e jetës suaj. Jo vetëm që mungesa e gjumit mund të shkaktojë sëmundje, urinimi gjatë natës mund të jetë gjithashtu një shenjë e tyre. Nokturia mund të shkaktohet nga një mbiprodhim i urinës, që mund të jetë simptoma në kushte më serioze. Urinimi i tepërt i quajtur poliuria është një nga shkaktarët e më shumë se 2.5 litra ujë në ditë. Kjo mund të ndodhë sepse jeni duke pirë sasi të tepërta të lëngjeve ose mund të jetë simptome diçkaje më serioze, siç mund të jetë diabeti tipi 2. Ajo gjithashtu mund të jetë një shenjë infeksioneve të fshikzës, gurve në veshka, dëmtimi të veshkave dhe prostatës të zgjeruar të meshkujt. Një person që ka diabet tipi 2 ka më shumë sheqer në gjakun e vet. Veshkat reagojnë ndaj kësaj duke nxjerrë atë nga gjaku me urinim, gjë që rezulton në nevojë për të urinuar më shpesh.
Në mënyrë të ngjashme, nëse keni probleme me veshkat tuaja si që angurët, atëherë ju do të urinoni më shpesh dhe problemet mund të ndryshojnë në mënyrë të funksionit të veshkave. Nëse mendoni se urinoni më shumë se ç'është normalja dhe filloni të vuani nga dhimbjet e shpinës, humbja e peshës, djeshtitja natën, dobësia e këmbëve ose ethet, ju mund të takoheni me mjekun tuaj sa më shpejt jetë mundur, aq më lehtë do të jetë edhe trajtimi i gjendjes suaj shëndetësore. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tu. Nevoja për të urinuar gjatë natës ju zgjon si ti ishte orë më alarm. Mund t'jeni kurios nëse ka një arsye për të shqetësuar. A është normale të urinosh në mes të natës? Kjo është një nga pyetjet më të zakonshme që ekspertët urolog tregojnë se pse i bëhen atyre. Në përgjithësi, nëse zgjoheni për të urinuar vetëm një herë gjatë natës, ka të ngjarë të jetë diçka normale për ju. Funksioni kryesor i veshkave është të filtrojë toksinat nga qarkullimi i gjakut dhe të përqendrojë ato në urinë. Kjo bën vazhdimisht gjatë ditës, por edhe gjatë natës. Trupi lëshon hormone për të paraqitur urinën më shumë gjasa për të pastruar organizmin. Pra thënë ndryshe, veshkat janë mësuar që gjatë natës të grumbullojnë më shumë toksina, më pak sa si urinë. Në gjuhën mjekësore quhet përqendrim. Por nëse jeni duke urinuar më shumë se një herë gjatë natës ose vrapi për në tualet po ju prish gjumin, do ju duhet të shikoni disa nga arsyet që mund të jenë shkaktarët e mundshëm. Po pini shumë ujë veçanërisht afër kohës të gjumit. Kjo është e ditur, ata që hyjnë brenda duhet të dalin. Nëse keni pirë më shumë, jeni të hidratuar si duhet dhe keni veshka që funksionojnë si duhet. Atëherë, me shumë mundësi do të zgjoheni për të shkuar natën në tualet. Mos pini ujë 2 ose 3 orë përpara gjumit, nëse keni bezdi të zgjoheni natën. Mund të jetë edhe për shkak të medikamenteve që përdorni. Kripa dhe alkoli ose kafeina para gjumit mund të ndikojnë në cilësinë e gjumit tuaj duke shkaktuar edhe urinim të tepër. Alkoli dhe pijet e kafeinës janë diuretike, që do të thotë se pirja e tyre bën që trupi të prodhoj më shumë urinë. Mund të vuani edhe nga çrregullimet e gjumit. Nëse urinoni shumë herë gjatë natës, mund të keni apne obstruktive të gjumit, një gjendje që ju bën të ndaloni frymëmarrjen ndërsa jeni duke fjetur. 84% e personave me apne të gjumit kanë raportuar urinim të shpesh gjatë natës. Edhe shtatzania mund të ndikojë te ky problem. Kjo është një nga shkaqet e hormonit të shtatzanisë të quajtur gandatropina, ose shkurt HCG, e cila mund të shkaktojë një rritje të qarkullimit të gjakut në veshka dhe zgjerimin e mitrësuaj, e cila më pas mund të ushtrojë presion mbi fshikëzë. Plakja mund të jetë një tjetër faktor. Ndërsa njerëzit plakjen, kapaciteti i fshikëzës ka tendencën të zvogëlohet, por edhe nëse jeni duke prirë të keni një konsumim të lartë të lëngjeve si kur ishit më të vegjël, do ju duhet të përdorni banjon më shpesh. Mund të keni këmbë të fryra. Nëse keni probleme me injekcion e këmbëve, kjo mund të çojë në zgjim të shpesh gjatë natës për të shkuar për të urinuar. Kur njerëzit shtrihen natën, e gjitha i lëng në këmbë fillon të shpërndahet në qarkullimin e gjakut dhe pastaj filtrohet nga veshkat dhe bëhet urinë. Ngritja e këmbëve tuaja disa orë para gjumit do ju ndihmojë që të evitoni problemet e urinimit gjatë natës. Mund të keni probleme të mëdha edhe me prostatën tuaj. Në këtë rast, meshkujt vuajnë nga ky problem shumë i përhapur pas moshës 60 vjeçare. Nëse zgjoheni për të urinuar dhe shoqëroheni gjithashtu me urgjenca urinare ose djegje gjatë urinimit, atëherë mund të jetë simptoma një infeksioni të traktit urinar ose një zmadhim të prostatës. Por kur duhet të shqetësoheni? Nëse jeni të shqetësuar për zakonin tuaj të urinimit gjatë natës, mbani një ditar të sasisë që pini ose asaj që urinoni. Nëse urinoni më shumë se 8 herë në 24 orë, kjo është e tepër. Nëse jeni mbi 65 vjeç dhe 70 vjeç dhe ngriheni më shumë se 2 herë gjatë natës, duhet të bëni një takim me mjekun tuaj në mënyrë që të bëni parandalimin e ndonjë problemi të mundshëm. Nëse ju shpesh zgjoheni në mes të natës me një nevojë për të fuqishme për të urinuar dhe për të shkuar në tualet, ju mund të keni nevojë që të zvogëloni sasinë e kripës në dietën tuaj. Zgjimi në mes të natës për të shkuar në tualet njihet si problemi i quajtur nuktoria dhe prek më shumë se gjysmën e personave mbi 50 vjeç. Edhe pse kjo mund të duket një problem i parëndësishëm, mjekët paralajmërojnë që mungesa e rezultateve të gjumit
mund të çojë në stres, nervozizëm dhe lodhje të tepër. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.